Shtat prilli është një datë historike. Në këtë ditë të vitit 1939, Italia filloi pushtimin ushtarak të vendit tonë. Çdo komb ka kujtesën e tij. Në rrugtimin e secilit vend ka data që kujtohen për mirë ose jo. Ky shtat prill ka trokitur ndryshe. Në dallim nga vitet pararse, gjatë ditës së sotme ka munguar himni kombëtar dhe ceremonia e përvitshme si pasojë e masave të ndërmarra nga qeveria shqiptare me qëllim frenimin e pandemisë së COVID-19. Në një lidhje telefonike për Adrianet, drejtori i arsimit, kulturës, rinis, sporteve dhe komuniteteve fetare për ambashkisë Durrës, Adrian Gura, e cilëson këtë 7 prill si një sfidë të mbarë njerëzimit. Ky 7 prill na gjeti në luftë. Dhe për qenë sinqert, nuk më kishte shkuar kurrë në mendje se do të vinte një kohë ku ne do të thonim se lufta e dytë botërore nuk ishte asgjë. Kjo sot më po. Kjo është më e rënda nga të gjitha luftrat. Kur thuhet kjo, njeriu është i përgjigjur edhe të harrojë se sot është 7 prilli. Një ditë e cila më çon ndërmend vargun e këngës popullore tek thotë 7 prill mos hartë shkurr. Një mendje ndritur pati thënë se një luftë tjetër botërore nuk mund të vi më. Nëse njerëzimi do të lajthis, atëherë kjo luftë do të bëhet vetëm me kazma dhe lopata. Ajo që po ndodh sot është më keq se përfitimi i mendjes ndriturit për këtë luftë. Sfida sot nuk është një aleancë e ngritur kundra një tjetre. Sot gjithë njerëzimi është në blok përballë një gjëme të përbashkët. Sinqerisht më vjen keq që pas kaq vitesh qytetarëve të Rusak do të mungoj sot himni kombëtar, do të mungoj ceremonia e përvitshme e nderimit të rezistencës së parë, do të mungojnë fjalimet, retorika, vënia kurorë me lule pranë përmendorës së heroit, bandat marciale nëpër rrugë. Dhe shqyrë Zotit nuk na u servir në iniciativë për ta çuar këtë ceremoni protokollare derë më derë e lagje më lagje. E për këtë s'kemi pse të ndihemi as fajtor e as të vetëfyer. Një periudhë reflektimi e cila përtej mureve të ngritura, por i ndërton ura lidhse në emër të jetës. Kjo luftë e re na bëri të mendojmë thellë se batuta, për shembull, në një film i tonë sipas së cilës gishtat e dorës dhe me një lloj nuk është thjesht një shprehje, para në servire tashmë si një filozofi, një urcil e mbritur nga përvojët e ngjashme. Pas e ndodhën në fakt ajo që nuk ishte ndodhur më parë. Bashki të rëndësishme të Shqipërisë u veshë me ngjyrat e flamurit tri ngjyrësh të Italisë, fqinjit tonë në ditë rrezikut. Nërsa qytetari zakonshëm italian luajti në flaut himnin kombëtar të Shqipërisë. Dhe u duat rokit ngrohtësisht në shenjëndërimi për misionin vullnetar të 30 mjekëve e infermierëve shqiptar që shkuan atje ku ishte më rënd për t'u përballur me të keqen. Zoti Gura shpreh se në këtë prag Pashke, kur njerëzimi beson tek ringjallja, është e qartë se nga kjo luftë nuk do të ketë fituese të humbur, pasi jemi të gjithë në të njëjtën barkë. Në këtë ditë, prag Pashkës, prag ditës ku njerëzimi beson tek ringjallja, është e qartë se kjo luftë nuk do të ketë si në çdo luftë tjetër fituese të humbur. Jemi të gjithë në të njëjtën barkë. Do të shpëtojmë sepse popujt po u largon luftrave të tjera, sherrëve, konflikteve. Bota tashmë i ka vënë gishtin kokës. Nderim së shkuarës e sotme ka vlerë vetëm nëse qysh tani jemi duke menduar për të ardhmen. Ethet e COVID-19 kanë pushtuar mbar globin. Një armik i padukshëm që ka rrëmbyer qetësinë dhe sigurinë e çdo shteti, por jo të ardhmen që ndonse të trazuar, do të rikthejë magjinë e të jetuarit vrullshëm.